Një aksident i rënd me pasoj 4 të vdekur ka ndodhur 15 minuta pas mesnatës së shtunë në aksin rrugor Fushë-Kruj Milot. Viktima kanë mbetur çifti i të rinjve Shkumbim Brati, 20 vjeç, këngëtari muzikës popullore, dhe Almena Karaj, 16 vjeçe. Në datën 4 mars, dy të rinjt kishin festuar fejesën, e cila për fat të keq u kthye në tragjedi nga kjo ngjarje rënd rrugore. Nga përplasja e fort mes dy automjeteve ka humbur jetën dhe drejtuesi i makinës ku ishin dy të rinjt, shtetasi Artana Lushi, 30 vjeç, si dhe shoferi makinës tjetër, Alfred Dika, 39 vjeç. Ndërku ngjarje së rëndi ka mbjetuar 34 vjeçarja Rudina Haka, e cila ndodhej pasagjere në makinën e drejtuar nga Artana Lushi. Policia ka bërë të ditur se në momentin e aksidentit, dy mjetet po lëviznin me të paktën 100 km në orë, ndërku që shpejtësia e lartë, terreni i rrëshqitshëm dhe parakalimi i gabuar, dyshojnë si shkaqet e aksidentit. Shkumbim Brati ishte këngëtar i muzikës popullore, ndërsa Artana Lushi që drejtonte makinën ku ndodheshin të rinjt, ishte instrumentist. Të dyata bashkë me Almena Karajn dhe të mbjetuarën Rudina Haka kishin qenë deri në orët e vona të së shtunës në një lokal me muzikë në Shënkoll të Lezhës, ku kishin performuar se ishin antar të një grupi muzikor. Por aksidenti ndodhur në afërsi të fshatit Borizan në Fushë-Kruj u mori jetën në rrethana tragjike. Ekspertët kanë zbardhur dhe dinamikën e aksidentit ku rezulton se makina ku ndodheshin të rinjt është përplasur me mjetin e drejtuar nga 39-vjeçari Alfred Dika që po udhëtonte i vetëm me mjetin Mercedes-Benz nga Fushë-Kruja në drejtim të Milotit, i cili dyshohet se ka kryer dhe parakalimin e gabuar, duke u dalë përballë mjetit tip Golf ku ndodheshin 3 viktimat e tjerë dhe pasagjerja e mbjetuar. Aksi rrugor ku ndodhi ngjarja cilësohet si njollë e zezë në hartën e ngjarjeve rrugore në vend, pasi ka shkaktuar edhe më herët viktima dhe të plagosur.